anulon dënimin me 10 vjet burgim në lidhje me pikën 1 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 8 vjet burgim, anulon dënimin me 22 vjet burgim në lidhje me pikën 3 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 20 vjet burgim, anulon dënimin me 25 vjet burgim në lidhje me pikën 4 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 22 vjet burgim, anulon dënimin e njësuar me 26 vjet burgim për Zotin Mustafa dhe cakton një dënim të njësuar me 22 vjet burgim për Zotin Mustafa duke llogaritur kohën e kaluar në paraburgim. Dhomat e specializuara u krijuan në lidhje me akuzat të rënda për trajtim njerëzor, vrasjet personave dhe krime tjera të rënda të kryera gjatë dhe pas konfliktit armatosur në Kosovë midis 1 janarit 1998 dhe 31 dhjetorit 2000. Ky akt gjykimi i apelit shënon një moment të rëndësishëm për dhomat e specializuara, pasi është akt gjykimi i parë i apelit në një çështje për krime lufte në këtë gjykatë. Është një hap i rëndësishëm drejt vendosjes së drejtësisë për viktimat dhe llogaridhënies. Ky akt gjykim trajton apelin kundër konstatimeve të trupit gjykues në lidhje me përgjegjësinë e Zotit Mustafa, komandant i njësitit gueril BIA, një njësit i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ose UÇK, për krimet e kryera në kompleksin e Zllashit në Kosovë, më tej do të përmendet si kompleksi i ndalimit në Zllash, afërsisht midis 19 prillit 1999 dhe fundit prillit 1999. Tani dua të kërkoj Zotit Mustafa të ngrihet në këmbë kur që të lexoj tekstin e plotë të vendimit të apelit, të akt gjykimit të apelit. Vendimi është si më poshtë, për arsyet e lartë përmendura, pasi ka shqyrtuar të gjitha argumentet e paraqitura nga palët dhe pjesëmarrësit, paneli i gjykatës së apelit, në bazë të nenit 46 të ligjit dhe rregullave 182 dhe 183 të rregullores, miraton nën pikat 9F pjesërisht, 9H pjesërisht dhe 9K pjesërisht të apelit të Zotit Mustafa. Rëzon të gjitha aspektet e tjera të apelit të Zotit Mustafa. Lë në fuqi verdiktin e fajësisë për Zotin Mustafa për krimin e luftës së ndalimit arbitrar në bazë të neneve 14.1.C.I. dhe 16.1.A. të ligjit, sipas pikës 1 të akt akuzës. Krimin e luftës të torturës në bazës të neneve 14.1.C.I. dhe 16.1.A. të ligjit, sipas pikës 3 të akt akuzës. Sorry. Më falni. Do të vazhdoj. Se di ku e lash tani. Do të filloj edhe një herë. Më dëgjoni Zoti Mustafa? Pra, lë në fuqi, verdiktin e fajësisë për Zotin Mustafa për krimin e luftës së ndalimit arbitrar në bazë të neneve 1
14 paragrafi 1 CI dhe 16 1 A të ligjit, si pas pikës një të akt akuzës, krimin e luftës të torturës në banave, në bas të neneve, 14.1 CI dhe 16.1 A të ligjit, si pas pikës 3 të akt akuzës, dhe krimin e luftës të vrasjes pa ligjishme në bas të neneve, 14.1 CI dhe 16.1 A të ligjit, si pas pikës 4 të akt akuzës. Anullon dënimin me 10 vjet burgim në lidhje me pikën 1 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 8 vjet burgim. Anullon dënimin me 22 vjet burgim në lidhje me pikën 3 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 20 vjet burgim. Anullon dënimin me 25 vjet burgim në lidhje me pikën A4 të akt akuzës dhe cakton një dënim me 22 vjet burgim, anullon dënimin e njësuar me 26 vjet burgim për Zotin Mustafa dhe cakton një dënim të njësuar me 22 vjet burgim për Zotin Mustafa duke llogaritur kohën e kaluar në paraburgim.